fakt kryeministri po tregon që po jeton në Republikën e Breshkave dhe po i tregon pedagogëve që ata nuk janë më të rëndësishëm se breshkat që janë në zyrën e tij, pasi në një situatë të tillë asnjë kryeminister i vendit në një ditë të tillë nuk do ta shmangte urimin për vitin akademik, por ndoshta ky është dhe një mesazh i fshehtë, do thoja, për mungesën apo për agjendën antiarsim që ka qeveria jonë dhe që ka treguar gjatë gjithë këtyre viteve. Kështu që mendoj që ky është një mesazh. Agenda antiarsim, apo zoti Rama është i qetë, sepse e di që pedagogët nuk është do të bashkohen të gjithë sot për të bojkotuar mësimin, ndoshta një pjesa më e madhe do të jenë auditore, do të jenë të paktë ata që... Ndoshta zoti Rama ka bërë punën e ti për ata, që ata të mos bashkohen, por unë besoj që pedagogët do të qëndrojnë dhe me sa pash nga sheshi ata ishin të vendosur për të qëndruar dhe do të inkurajoja të qëndrojnë, sepse kjo nuk është çështje vetëm e pedagogëve, kjo është çështje shoqërisë. Kur një sindikat, që sot është e pedagogëve, nesër mund të jetë gazetarëve, pas nesër mund të jetë një komunitet i tjetër, fiton të drejta ndaj qeverisë, kjo është një lajm i mirë për gjithë shoqërinë dhe normalisht vendos një standard në shoqëri. Kështu që unë do të inkurajoja pedagogët të luftonin jo vetëm për veten e tyre, po luftonin edhe për ne të tjerët, për shoqërinë, në mënyrë që të instalohen standardet e grevës, e protestës, e sindikatave që funksionojnë, një sindikatave cilat kanë një kryetar i cili është i lidhur me qeverinë ose me punëdhënësin dhe asnjëherë nuk funksionon. Pa, Amel? Në fakt, mua më pëlqeu ajo simbolika e breshkës, sepse është tregues i zhvillimit ton në këto vite demokraci, i shoqërisë, i arsimit dhe i shumë aspekteve të tjera në shoqëri dhe pikrisht në këto vite, me rritmin e breshkës apo i reagimit me rritmet e breshkës. Ecjes me rritmin e breshkës dhe reagimi nuk është e ka qenë. Po ta mendojmë, kryeministri ka qenë vitin 98 në politik dhe është pikrisht përgjegjës për këtë rritëm me cilin po ecim. Dhe ka demonstruar shumë qartë me breshkën.